Shtetori ka sjell një rënje të ndjeshme të turistëve të cilët kërkojnë informacion pranë zyrës së informimit që bashkia e Shkodrës ka në qendrën e qytetit. Mërsida ta Filica thot se zyra qëndron e hapur edhe përgjatë të shtunave, por numri I vizitorëve në një ditë nuk shkon më shumë se 10. Ndikues mendohet të jetë edhe futja rregullave të reja për vizitorët, siç janë tamponët dhe vaksinat. Ne normalisht përveç ditëve të javë punojmë edhe ditën e shtunë, ku japim informacion sepse gjatë fundjavës turistët biles mendohet që mund të jenë më të shumtë në numër. Shtatori ka pas një rënje të dukshme në krahasim me sezonin veror, pra me muajt korrekt dhe gusht, sepse ndoshta edhe për faktin me penalizimet që janë bërë për shkak të vaksinave apo të tamponeve që duhet të kryen turistët. Një mesatar e shtatorit mund të themi që varion diku tek 10 turista në ditë. Destinacionet e kërkuara mbeten Kalaja Rozafës, por edhe liçeni I Shkodrës. Vazhdojnë të mbeten Alpet Shqiptare, Thethi, Valbona, janë edhe destinacione turistike përsa I përket qytetit të Shkodrës, Kalaja Rozafës, po kanë interes edhe për liçenin e Shkodrës, kryesisht të shkojnë në Shirok dhe në Zogaj. Në pikun e sezonit turistik, mesatarisht në një ditë, kishte deri në 50 turistë të cilët janë paraqitur pranë zyrës së informimit. Alpet mbeten të preferuarit e turistëve të huaj, por edhe shqiptar.